Më qartë, Zoti Meta është njëri që është transparent edhe me atë, me domethënien e aksionit vetë politik. Në rastin konkret, është e qartë, dhe unë mendoj eksaktësisht ato që tha ai. Natyrisht, tentoj që të ndërtoj gjithashtu dhe i narrative, cila është ushqimi mirë për media ndërkombëtare, veçanërisht për ato britanike që është shqetësuar për dukurinë e migracionit shqiptar me gomone. Dhe kishte edhe një dimension që ta filloj me ato që ishin pjesët pozitive, që edhe këtu Zoti Meta e theksoi, që është pasqyrimi në mënyrë domethënëse sintetike me kafshata të vogla i të vërtetave ekonomike të vendit. Dhe duket që prania e Zotit Petrajt Milo ka ndihmuar domethënë në pasurimin e fjalorit politiko-ekonomik të Zotit Meta me shembuj të tillë që janë shumë domethënës. Unë pashë edhe te fjalimi inaugurali i Partisë Lirisë, transformimi të Partisë Lirisë që Zoti Meta kishte shembuj të tillë. Në fakt këto i mungojnë diskutimit publik. Natyrisht ka një diferencë midis asaj që është ajo nxemja, përgatitja e protestave të tilla ku përdoret një retorikë tipi tjetër, Zoti Meta nuk e shpëton asaj ngasjes, domethënë për të përdorur këtë arsenalin e shprehjeve të tilla si këto. Natyrisht ato ishin tani në një kontekst kur ai ishte nën presionin e atij ligjit të famshëm të parlamentit.